është vendi ku shumë persona presin të afërmit e tyre kur vinë nga diaspora. Por gjatë vitit 2020, fluksi udhëtarëve në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë ka qenë dukshëm i ulët. Për shkak të pandemisë COVID-19, rreth 1 milion më pak njerëz kanë hyrë në Kosovë përmes aeroportit gjatë periudhës janar-gosht në krahasim me vitin paraprak. Një gjë e tillë është konstatuar në një raport të Institutit GAP që është publikuar këtë ditë. E gjithë kjo mungesë e mërgjimtarëve po ndikon edhe në ekonominë e vendit. Kjo pasi që, sipas ekspertëve ekonomik, humbjet janë goxha të mëdha. Të ofrë 240 milion kemi rënje të përgjithshme nga të hyrave nga diaspora gjatë vitit 2020 dhe kjo është një mos e konsiderueshme e mjeteve financiare të cilat nuk kanë mundur të aktivizohen gjatë këtij viti në ekonominë e Kosovës. Por përkundër kësaj, nga Gip Skënderi përmend një fakt interesant. Është një fakt interesant që përkundër që kemi pas një rënje drastike dikun të afër 70% të këtyre njerëzve që nuk kanë ardhur nga diaspora në Kosovë, megjithatë ata kanë vazhduar të dërgojnë para në Kosovë familjeve të tyre për konsumin e përgjithshëm në këtë kohë pandemie. Ndërkohë, Mustaf Kadria i diasporën po e shes si të vetë me shpresë për rimëkëmbje ekonomike. Dhe vetë një shpresë në kam jetë diaspora me remitancët e tyre që gjithë një janë gatshëm për t'i dërguar në Kosovë si një investime private, pashto të këfamiliart, edhe do një investim në bizneser ku ata shojnë të arsyshme. Kadria i shtënë se të hyrat nga diaspora janë të ardhurat më të pastra të Kosovës. Gjithmonë t'i presim dhe t'i mirë presim, sepse është vetëmi e mundësi dhe vetëmi rast që Kosova ka të hyrat më të mëdhaja dhe të hyrat më të pastra, pa këthem, pa kur farë interesit të tërë vetë, përveç që këthehen në vetë një investime. Në periudhën janar-gosht 2020, numri vizitorëve nga jashtë në Kosovë ishte rreth 62.5% më i ulët se në vitin 2019.